Liderët e koalicionit qeverisës në Kosovë, kreu i AK-s Ramush Radinaj, kreu i LDK-s Isa Mustafa dhe kryetari Nismës Fatmir Limaj po zhvillojnë një takim në godinën e qeverisë ku është i pranishëm dhe kryeministri Hoti, nga sa mësohet liderët po diskutojnë rreth çështjes së dialogut me Serbinë. Mjetë për më shumë do të lidhemi drejt për drejt me gazetaren tonë Erjon Popova. Erjon, të përshëndes, sërish një takim i koalicionit qeverisës, pak dit pas atit të fundit që ndodhi javën e kaluar. Përse ky takim, cili është qëllimi i tij? Po, Bruna, ashtu si që kemi raportuar dhe të premten e kaluar, kur umblodhen liderët e tri partive politike të cilat janë në koalicion, por pa praninë e kryeministrit, për shkak që javën e kaluar, kryeministri Abdulla Hoti ishte në Bruxelles, ishte paralajmruar që pas kthimit të tij në Kosovë do të ndodhë dhe një takim tjetër. Tash për qenë plotësisht korrekt, nga kjo hyrja prapa meje, kanë hyrë në takim lideri AK-s dhe ai i Nisma Socialdemokrate, por nuk e kemi parë të hyjë nga kjo hyrje të paktën liderin e LDK-s Isa Mustafa, por ndërtesa e qeverisë ka dhe hyrje tjera që ndoshta janë më të përshtatshme për të hyrë zoti Mustafa, meq siç dihet ka dhe disa probleme shëndetësore, nga se ky takim ishte paralajmëruar nga vet Fatmir Limaj, i cili të premtën folin në emër të koalicionit. Është thënë që ata do të takohen për të folur rreth temës së dialogut si tema qendrore, e cila është më problematike në koalicionin qeverisës mes tri partive politike. Çka kemi parë ne është që në momentin kur dy liderët e partive politike që janë në koalicion me LDK kanë hyrë në ndërtesë, nga ndërtesa ka dalë koordinatori nacional për dialogun Skënder Hyseni. Pra, mund të supozojmë që ai ka qenë një takim paraprak me kryeministrin Abdulla Hoti, pra po flasim për Skënder Hysenin, dhe në momentin që Fatmir Limaj e Ramush Radinaj kanë hyrë në godinën e qeverisë, ai ka dalë nga ndërtesa e qeverisë. Ndërsa për Isa Mustafën, të paktën nga kjo hyrja prapa meje nuk i kemi parë që të futet brenda, por ndoshta nga hyrje tjera alternative që janë më të përshtatshme për të. Takimi ka nisë para një ore dhe ndoshta ku liderët të dalin do të prononcohen nëse kanë zgjidhur përfundimisht mos marrveshjet sa i përket temës së dialogut. Dim që AK ka pas kritika gojat më dha sa i përket këtij procesi, e sidomos për falcimit të saj në tavolinën e Brukselit, nga se siç ka kërkuar kreu i kësaj partie Haradinaj, është kërkuar që Selim Selimi, që vet lideri partisë quan njeriu e tij, të jetë prezant në tavolinën e Brukselit. Pra gjithë diskutimi, ashtu edhe si është thënë, po edhe siç është diskutuar tash e sa ditë në publik, sillet rreth temës së dialogut dhe vazhdimit të procesit në Bruxelles. Bruna? Po, Erjon, qëndrimi i AK-s është bërë i ditur nga vetë, edhe nga vetë, le të themi, ish kryeministri i Kosovës që ditën që po ndodhte në shkrimi kësaj marrëveshje në Washington. Po, kryetari i Nismës, Fatmir Limaj, cili është qëndrimi i tij? Duket sikur Fatmir Limaj është pak më neutral sa i përket kësaj temës dhe përfaqësimit në dialog, sidomos në këtë tavolinën e Brukselit që po dal të jetë pak më problematike, por të për i kujtuar në takimin e 4 shtatorit që ndodhi në shtëpinë e Bardh, prezant ishin dhe përfaqësuesi i AK-s, dy ministrat e AK-s, ai drejtësisë dhe ministria e punëve të jashtme, por ishte edhe zëvendës kryeministria e cila vjen nga Nisma. Pra ishin përfaqësim të gjitha partitë politike që janë në koalicion. Pas Washington delegacioni u thoi për Bruxelles dhe në Bruxelles ka vazhduar të jetë prezent në delegacion përfaqësuesi i Nisma Socialdemokrate, e cila mban pozitën e zëvendës kryeministres Albulena Balaj Halimi, por nuk ka qenë prezent as ministri i drejtësisë Selim Selimi dhe as ministri i punëve të jashtme Zonja Haradinaj. Pra, duke pa mungesën e tyre në tavolinën e Bruxellit, të cilët janë kthyer në Kosovë dhe nuk kanë vazhduar për Bruxelles, ky ka qenë shqetësimi që është ngritur nga lideri i partisë Ramush Haradinaj, i cili me domos kërkon prezencën e njërit prej tyre, duke përmend më shpesh Selim Selimin, pra ministrin e drejtësisë, që të jetë pjesë e dialogut të Brukselit. Ndërsa sa i përket Fatmir Limaj dhe Nismas, duke se ata janë të kënaqur me përfaqësimin që kanë në temën e dialogut, dhe duke si kur qëndrimi tyre është pak më neutral, le të themi, nuk është se ka kritika ndaj qeverisë dhe vetë kryeministrit Abdulla Hoti. Faleminderit Erjon për raportimin e drejtë për drejtë nga Prishtina.